Në kohën kur ndryshimet kushtetuese kanë hyrë në fuqi pritet miratimi edhe i gjashtë ligjeve të tjera organike, pas atij të vettingut, prokuroria e përgjithshme e ngresh qetësimin se kushtetuta re ka krijuar ngërç në mirë funksionimin e institucionit. Organi qendror bën thirrje të gjendet një zgjidhje emergjente për situatën e krijuar, duke propozuar miratimin e një dispozite kushtetuese tranzitore deri në hyrje në fuqi të paketës së plotë të reformës në drejtësi. Në optikën e prokurorisë së përgjithshme, kjo ndërhyrje emergjente në ligjin themeltar duhet të jap fuqi dispozitave të mëparshme ligjore deri në miratimin e paketës së plotë të reformës në drejtësi. Prokuroria e përgjithshme konstaton se në kushtetutën e re, disa aspekte procedurale thelpsore janë të pas batuashme për shkak të mungesës së bazës ligjore. Konstatohet gjithashtu me shqecim se ndryshe nga sa është parashikuar me institucionet e tjera, vetëm për prokurorin nuk janë parashikuar dispozitat kalimtare, të cila do të regulojnë veprimtarin deri në hyrje në fuqit paketës së plotë ligjore të reformës në drejtësi, thekson prokuroria. Mëtej, institucioni shprehet se nuk ka asë synim që të gjejë arsyet që kanë nëzitur hartu sipas të kushtetutës për këtë diferencim në trajtimin e institucionit por është e prirur të sugjeroj zgjidhje që i shërbejnë mbarvajtjes aktivitetit të mëtejshëm. Mos miratimi ligjeve organike që ka siel amullin në punën e organeve të jetimit, ka bërë që prokurori përgjithshëm të kërkoj zyrtarisht institucioneve vendim marse hartimin e normave kushtetuese që shmanë ngërqin për qështje të rëndësishme, si që shkryimi një strukturet posaqme deri në ngritin e prokurorisë speciale, e cila do të jetoj korupcionin në nivellet e larta si janë ministrat, deputetet apo gjukacit. Gjithashtu në ankesin organit akuzës teksohet se mos zbatimi plot i reformës ka kryuar në ngërç edhe në emërimin, transferimin apo komandimin e prokurorve apo drejtuazve të prokuroris.